Ku ka ndodhur? Problemi më i madh pozitë. Maqedonia e Veriut. Problemi më i madh. O Esmeralda, shkoj deri në dhunë në parlament. Besoj e mbani mend. Dëgjoj, ne nuk kemi, ne nuk kemi ndjes Alban. Ne nuk kemi pse shkojmë në Maqedoninë e Veriut sepse ne kemi Shqipërinë këtu. Ne kemi Shqipërinë e vitit 2009 kur Edi Rama pas humbjes zgjedhjeve me rushdien e famshme bëri protesta, hap kutit ose largou, bëri çadër, bëri grevurie, i bëri gjitha dhe kuptoi se pushteti nuk merret as duke bllokuar bulevardin, as duke bllokuar parlamentin. Pushteti merret duke bllokuar tek mendja e shqiptarëve kundërshtarin, duke e futur në cep dhe duke i thënë shqiptarëve që ky kundërshtar që kam unë përballë është më i keq se unë, sepse alternativa ime dhe skuadra ime është ajo që çel një rrugë të re drejt një zhvillimi, prosperimi e kështu me radhë. Po kjo si duket nuk funksionon flogërt në Shqipëri. Jo, nuk funksionon. Jo, i funksionoi Edi Ramës në vitin 2013. Edi Ramës i funksionoi sigurisht edhe fal koalicionit, por i funksionoi në vitin 2013. E pa që fushata negativiste e përplasjes, e dhunës, e ngujimit e kështu me radhë nuk të çon në fitore. Okej, në një moment caktuar mund të jetë volitshme për të maksimizuar pak nëjësinë dhe për të treguar publikut që ne jemi serioz dhe jemi të bindur në këtë gjë sa shkojmë dhe djerin masa ekstreme, por duhet luash në tehun e thikës që në moment caktuar ta përdorësh dhe pastaj të kthesh sërish në hollin institucionale. Dhe pajtohem me Albanin që tani është e qartë që Lulzim Basha ka qenë ai i cili në asnjë moment nuk ka marrë asnjë vendim pa okejën e Sali Berishës. Unë nuk them që Lulzim Basha mund të mos ketë qenë dakord me Sali Berishën për t'i lënë mandatet. Por ama nuk ka qenë i vetmi Lulzim Basha i cili ka thënë duhet bërë kjo. Pa okejën e doktorit, një herë mori Basha një vendim si deshti dhe ndodhi ajo që ndodhi. Ishte pezullimi i doktorit. Në këtë kuptim, ajo që po ndodh nuk ka të bëjë fare me frymëzimin e shqiptarëve ose treguar shqiptarëve që ne jemi opozita që do mundim Edi Ramën. Jo, se ka një handicap. Doktori po përdor sot argumentin që po shkilet kushtetuta për procedurat në raport me mua dhe masat ndaj me. Tani ky burri që po na hiqet si njeriu i cili e do fort kushtetutën dhe ligjshmërinë, sot ju ka bërë thirrje deputetëve edhe vetë i pari, që edhe pse është i përjashtuar nga kuvendi për arsyet që, ai sërish do shkojë të shkeli ligjit dhe rregulloren dhe të përplaset me dhunë për të futur në kuvendin e Republikës së Shqipërisë. Pra që këtu kuptohet që ky zotri nuk ka asnjë hall se çfarë ndodh kushtetutës, rregullores, ligjit, akteve normative, procedurave kështu me radhë. Ky hallin e ka si e si të bëj zhurmë dhe të viktimizohet duke lënë të kuptohet që ai është viktim politike e një konspiracioni ose një puçi ndaj tij.